Berati ka marrë të gjitha masat për fillimin e mbarë dhe normal të vitit të ri shkollor duke siguruar mjedise të pastra, të higjenizuara e të sigurta për sigurimin e një procesi cilësor dhe me standarde. Drejtoresha e arsimit në bashkim Berat, Klodiana Hoxha, shpjegon punën e kryer për fillimin e mbarë të këtij viti mësimor. Ne kemi bërë një diagnostifikim shumë të mirë të gjendjes së institucioneve arsimore, të godinave arsimore që janë 64 në kujdesin tonë. Dhe kjo gjë na shërben për ta vendosur atje ku duhet. Gjatë gjithë vitit ne bëjmë një mirëmbajtje të kujdesshme dhe të thelluar të shkollave dhe pastaj është pjesa e verës që janë qershor, korrik, gusht, ku gjithë stafi jon është i përkushtuar, të gjithë punojnë me përkushtim dhe me merat për që në shtator nxënësit të vinë në ambientet komode. Drejtoria Vendore Arsimore Berat ka në juridiksionin e saj 30 institucione arsimore, 26 janë publike, 2 janë private dhe 2 profesionale. Për vitin e ri shkollor 2023-2024 janë gjithsej 5450 fëmijë që frekuentojnë shkollën nga klasa e parë në klasën e 12, 540 fëmijë që ulen për herë të parë në bankat e shkollës në klasën e parë, 1120 fëmijë frekuentojnë kopshtet në qytet e fshat dhe 251 fëmijë në qerdhë.